aty e kam bërë hatme Kur'anin famlar gjatë gjithë, domethënë për gjatë jetës time plot 13.000 herë. Kemi rastin e dietarit të shuar Shaqiqin al-Balkhi, i cili në prag të vdekjes tek i flet fëmijëve, tek i flet bashkëshortëve së tij dhe nisin të qajnë për to, normalisht se po i largohet njeriu i zemrës, ai i motivon, i mbështet duke u thënë: mos qani për mua, por shihni dhe punoni për shpirtin tuaj. Domethënë angazhohuni në punë dhe në vepër. Sa e shihni atë qoshe të kësaj dhome, aty e kam bërë hatme Kur'anin famlar gjatë gjithë, domethënë për gjatë jetës time plot 13.000 herë. Pra e kam lexuar Kur'anin në atë qoshe të dhomës, si do të thotë që nuk ishin dëshmitarë të asaj se sa i përkushtuar ishte domethënë në adhurimin e tij. Pra kishte një lloj privatësie në mënyrën se si e përkujtonte Allahun subhanahu wa taala.